flasim për të tjera zhvillime, do t'i kthehemi her pas here edhe kuvendit të Kosovës, ku duket se sot do të ketë edhe një seancë të diskutimeve edhe për atë çfarë po ndodh në hall, përveç se qeverisjes dyvjeçare të Albin Kurtit. Do të flasim për fushatën elektorale në Shqipëri, do të flasim për Partinë Demokratike, kam në lidhje të drejtë për drejtë deputeten Ilda Dhori. Zonja Dhori, përshëndetje. Përshëndetje Smeralda, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Ajo që të rojë që vëmëndje ndje ishte prania juaj në një aktivitet të prezentimit të kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë në Divjak, në kratë të Zotit Berisha, pati shumë diskutime për qëndrimin tuaj, keni kaluar në kratë të Zotit Berisha, është në mbështetja që jep një kandidatve, duke qënë sa atje Partia Demokratike nuk ka kandidat, ka përzjedhur të ketë vetëm një kandidat. Në fakt që në krye të herës unë kam bërë të qartë qëndrimin tim dhe ky ishte në mbështetje të kandidatit, që do të ishte edhe kandidati vetëm, sepse procesi i primareve pra votimi nga antarësia dhe simpatizantët ka qenë një proces masiv. Nuk ngeli ndonjë demokrat pa votuar, në fund fitoi kandidati që ne prezentuam dje, zotja Aurel Malko. Kështu që qënë kryetarës unë e kanë pozicionuar vetën time pran demokratëve dhe pran qytetarëve. Kështu që prezenca për këte e si një mbështetje, pikë pari për demokratët dhe për kandidatin e Partisë Demokratike. E kuptoj, ka listë këshëtarës Partia Demokratike në Divjak, apo do tjetë vedëm një listë? Ajo e koalicionit? Thomi për siglën. Për siglën, për siglën. Pa, për siglën. Për po, sigur se tani në deri mbas 14 majit jemi i kemi ndar koalicioni Bashk Fitojmë dhe Partia Demokratike. Konkretisht opozita është së paku minimalisht me dy lista pra Partia Demokratike të këshilltarëve, është ajo siglës zyrtare dhe partia e pra lista e koalicionit Bashk Fitojmë. Mirë, flasim pak për fushatën elektorale. Si po shkon fushata atje, vazhdimisht ka pasur janë sjell problematika sa i përket përfitimeve që japin në këmbim të votave, çfarë po ndodh në Divjak? Në fakt, fushata ka pasur një fillim të mbarë. Njerëzit janë të etur për të ndryshuar, për të zgjedhur një alternativë të re. Njerëzit janë gatshëm të përfaqësojnë alternativën që ofron sot opozita, e cila në gjitha rastet unë kam bindjen që është shumë herë më mirë se sa alternativat e konsumuara, të korruptuara, të lodhura të pushtetit Edi Ramës, kudo që ofshin ato në gjitha bashkitë e vendit. Kështu që kemi një ecuri shumë të kënaqshme deri më tani, kemi takuar thuajse një pjesë të madhe, ndoshta jo të gjithë, por vazhdojmë të takojmë njerëz, trokasim në çdo derë, të komunikojmë me qytetarët. Dhe në fakt realiteti është ai që është i prekshëm për të gjithëve, është pritur shumë mirë kandidati i opozitës deri më tani. E kuptoj. Ka pasur shumë dyshime për pjesëmarrjen në votime. Njerëz që ndoshta edhe për shkak të asaj çfarë ka ndodhur në Partinë Demokratike gjatë kësaj kohe janë të tërhequr nga vajtja për të votuar me 14 maj, gjë që do ishte jo një gjë e mirë për opozitën. Kam bindje që kjo nuk është rasti Divjakës, sepse tha shumë kryetarës unë do kisha mbajtur një qëndrim tjetër nëse do shifja që do kishte njerëz të pa pra demokrat të pa bashkuar ose të pa pozicionuar kra kandidatit ton. Patjetër, por unë shoh që të gjithë demokratët, spaku në Divjak janë 100% bashkuar dhe jo vetëm demokratët, kemi arritur të marrim njerëz gri qytetarë të cilët votojnë duke në bazë të ofertës që ofrojnë partitë politike dhe jemi të gjithë bashkuar. Mendoj që do të ketë shumë interes dhe përqindja do të jetë goxha e konsiderueshme, flas të paku këtu. Por edhe në Shqipëri, marë parasysh që pjesa më e madhe bashkive do të jenë me dy kandidat, jam e sigurt që demokratët nuk do të qëndrojnë indiferent edhe qytetarët e tjerë dhe do dinë të përshafojnë një nga dy alternativat patjetër. Por që thash opozita ka shumë të për shanse për të ngjallur interes dhe për të fituar besimin e qytetarëve. Çfarë do të ndodhë ndryshe në Divjak nëse kandidati opozitës do të arritë të fitojë zgjedhjet?
Pikë pari do t'i vjetë bashkia në shërbim të qytetarëve, do të marrë fund arrogancë e pushtetit për plasja e dyreve në fytyrën e qytetarëve më zgjidhje e problemeve. Dhe së dyti pa tjetër që do tjetë një menaxhim më i mirë i bashkisë, një transparencë më e madhe për qytetarët, destinacion i le të themi transparent të gjitha taksave të qytetarëve dhe mendoj që kjo është pjesa më e rëndësishme sepse në të gjitha bashkitë e vendit fondet nuk dihet se ku shkojnë investime gjysmake në investime që bëhen pas një, para le të themi një periudhë caktuar e pastaj ribëhen sërish sepse mungojnë kanalizime, sepse mungon drejtimi, pra nuk është bërë në standardet e duhura investime. Mendoj që kandidati nuk është se do të ofrojë një mrekulli, dhe ne nuk kemi premtuar askund mrekulli. Kemi premtuar thjesht një menaxhim normal, transparent në shërbim qytetarëve për taksat e tyre për bashkinë, për institucionin fund-fundit që menaxhon jetën e përditshme të qytetit. Kuptohet kjo nga qytetarët, sepse duke parë në nivel kombëtar që është shndërruar edhe më shumë si një betejë politike, duke ofruar rritje pagash, duke ofruar punësim, duke ofruar luftë kundër korrupsionit, e kuptojnë qytetarët që çfarë ka vërtet në dorë kryetari i bashkisë, sepse mund të ketë pritshmëri shumë të mëdha që kthehen edhe në zhgënjime edhe më të mëdha më pas. Jo, unë them që qytetarët janë shumë të zgjuar dhe kuptojnë shumë mirë situatën, e kuptojnë shumë mirë sepse është tashmë viti 10 i qeverisjes se ato e ndajnë propagandën nga realiteti, ato që mund të realizohet nga ajo që nuk mund të realizohet. Dhe pritshmëritë sot të qytetarëve janë minimale në kushtet e këtij regjimi që le të themi po i mbyt, po i merr edhe ajrin e përditshëm. Aq trysnues, aq shtypës është bërë ndaj qytetarëve. Kështu që mendoj që ato thjesht kërkojnë normalitet mbi të gjitha. Ato e kuptojnë shumë mirë që një kryeministër i cili i jep 50.000 lekë vjetra pensionistit vetëm një muaj para fushatë, ndërkohë nuk është kujtuar në kaq vite, në 10 vite për të rritur minimalisht pensionet, se po flasim për indeksimet, që edhe indeksimi është bërë gjysmak në rastin e pensionistëve. E kuptoj shumë mirë që kjo është propagandë e pastër. Edhe pagat, mënyra se si Rama po propagandon, po presionon sektorin privat për të rritur pagat, ndërkohë që nga ana tjetër i rrit taksat dhe nuk i jep asnjë lloj mbështetje, kuptohet që edhe kjo është një propagandë e pastër e cila në fund fundi do të dëmtojë sektorin privat sepse është duke i shtrënguar le të themi për propagandën e Edi Ramës në një nivel që ndoshta jo të gjithë bizneset mund ta përballojnë. Kjo do duhet vinte në mënyrë natyrale dhe ekonomia do duhet kishte një ritëm tjetër zhvillimi dhe parashikime do ishin krejt ndryshe, do duhet ishin krejt ndryshe. Fakt, në 10 vite gjërat janë bërë mbrapsht në këtë vend dhe sot kjo është e qartë për qytetarë që është thjesht një propagandë. Nuk ndikohen absolutisht fare në kjo. Je sigur se në të shkuarën janë ndikuar edhe kanë ndikuar, e keni denoncuar edhe ju që edhe në zgjedhjet e përgjithshme qytetarët u ndikuan nga mbështetja, apo si që thotë edhe raporti ose Beodirit, ambasadore amerikane. Jo, nuk po flasë, jo, Esmeralda, nuk po flasë për blerje në votës, nuk po flasë për ato që ka presionet e ndryshme që mund t'i bëjnë apo favoret në këmbim të votës, dhe këto janë gjitha, le të themi, bëhen nën hije, se nuk janë të dukshme, po flasë për propagandën që bën Edi Rama në televizione dhe ato që shohin për ditë në qytetarët në media. Pra, po flasë për këtë pjesë të dukshme, pastaj pjesa tjetër pa dyshim që unë jam e sigur që do vazhdoj pushteti ta ushtroj edhe këtë gjë tjetër që është e palishme, që është korruptimi, që është favori, presioni në këmbim të votës. Jam e sigur që nuk është heshtë dorë. Këto si mund të ndalohen që të mos ndikojnë në deformimin e vullnetit të votuesve? Këto mund të ndalohen vetëm me një vullnet fort të qytetarëve, të cilët do duhet të mendojnë për të ardhmen e tyre, për të ardhmen e këtij vendi që po zbrazet,
që po boshatiset nga të rinj, nga vitaliteti, dhe që po kthehet në një vend jo atraktiv për të ardhmen e të rinjve, për të ndërtuar këtu të ardhmen e tyre, sepse nuk ofron siguri për mbi të gjitha dhe padyshim nuk ofron stabilitet ekonomik. Dhe këtë kanë vërtet në dorë njerëzit që me vullnetin e tyre të hekur të votojnë atë që ato mendojnë se është alternativa më e mirë për ta. Nuk ka një mënyrë tjetër përveç se ne do të denoncojmë çdo rast të dukshëm, por për rastet e tjera, cilat janë të padukshme, cilat mund të jenë për favore caktuar që padyshim qytetarët mund të kenë edhe nevojë për ndihma të caktuar që i vinë gjithmonë prag fushate, por në fund votën duhet ta çojë në destinacionin që ato mendojnë se i shërben realisht të ardhmes tyre. Por njerëzit largohen edhe kur nuk shohin shpresë alternativë. Që diçka do të ndryshoj. Si do t'ja ofrojë opozita këtë? Jo, unë mendoj se kandidatët e opozitës, sepse jemi duke folur për zgjedhjet lokale. Dhe kandidatët e opozitës mendoj që e ofrojnë këtë gjë. Janë njerëz me integritet në tërsinë e tyre, njerëz me formimin e duhur profesional, njerëz që e kanë shërbyer komunitetit, që e kanë treguar që vërtet din të shërbejnë me përulësi dhe jo me arrogancë, jo duke pasur synim të vetëm vjedhjen e xhepave të qytetarëve apo taksave, kesh menaxhimin e taksave të tyre. Kështu që unë mendoj që këtë alternativë sot kandidatët për kryetar bashkie të opozitës në të gjitha bashkitë e vendit në raport me ato të Partisë Socialiste e kanë dhe ofrojnë plotësisht. Mirë, kandidati i përbashkët i opozitës, listat janë të ndara. Për këtë do e kërkoni votën? Për këshillat bashkiak? Personalisht do e kërkoj votën vetëm për kandidatin e Partisë Demokratike. Dhe më duhet ta pranoj që do doja që gjithë antarët, të gjithë përfaqësuesit të ishin në siglën e Partisë Demokratike. Do të preferoja dhe gjithë kandidatët jam e sigur do të kishin preferuar edhe ato të ishin në siglën e Partisë Demokratike, sepse nuk mund të zhbëhet historia 30 e ca vjeçare e kësaj partie. Unë uroj që ky ngërç problem tashmë prej 2 vitesh i mbartur, ndoshta dhe i theksuar akoma më shumë me kalimin e kohës, të zgjidhet. Uroj që të zgjidhet. Më vjen keq që të ketë një rënje drastike të peshës së siklës Partisë Demokratike, por në këtë konflikt kam dashur të pozicionoj veten time vetëm tek kandidati dhe tek demokratët. Pa dashur të jem unë faktor për çarës apo me qëndrimet e mia në një pozicion apo në tjetër. Më rëndësi ka që ne të fitojmë drejtimin e bashkisë të Divjakës dhe pjesa tjetër i takon një grupi drejtuesish qendrës që janë pak më larg lëtimi asaj që unë mund të bëj sot. Falenderoj shumë që ishe me ne, ju uroj suksese. Ju falenderoj juve shumë për ftesën, punë të mbarë.